para festivalit folklorik kombëtar të Gjirokastrës janë zhvilluar edhe disa festivale të tjera folklorike kombëtare, por në format e me sigla të tjera. Ata emërtoheshin Festivali Kombëtar i Këngës, Muzikës dhe Valleve, dhe ndërta përfshiheshin rreth 400 pjesëmarrës nga gjithë Shqipëria. Festivalet të këtij formati janë zhvilluar disa në Tiranë në vitet 1946, 1949, 1952, 1957, 1959, në Elbasan në vitin 1966 dhe në Lezhë në vitin 1967. Nuk ka qytet në Shqipëri që të jetë aq i lidhur me folklorin sa Gjirokastra. Këtu në Gjirokastër zhvillohen festivalet folklorike kombëtare. Jemi këtu me skulptorin Maxi Mero, i cili jeton në Tiranë, po ka ardhur këtu për të sjellë një histori që lidhet me folklorin, që lidhet me një festival folklorik kombëtar, po për të cilin flitet shumë pak. Dhe sjell këtu disa dëshmi nga ky festival. Festivali është zhvilluar në vitin 1952. Po. Dhe ju keni këtu disa fotografi, të cilat edhe mund të na i spjegoni. Dy fotografi të përfaqësuesve të qytetit të Gjirokastrës me kostumet e qytetit që kanë marrë pjesë në Tiranë, festivali kombëtar. Dhe këtu janë me emra persona nga e djatha e fotografisë Lifto Braja, Shaban Mero, Koço Kaftani, Kamber Kasi, Tolo Njocko. Ndërsa te kjo fotografia tjetër dyshe është Shaban Mero dhe Mizojen Drasa. Që nga jo kohë, që nga 52 deri tani unë i kam ruajtur me fanatizëm. Dhe një ditë të bukur mendova thash të lidhe me Gjirokastrën, kur të ketë aktivitete folklorike, artistike, ti ekspozoj, të tregoj dhe atyre që dikur në Gjirokastër ka qenë një aktivitet kulturor shumë i bukur dhe shumë serios, më duket mua që është. Janë të veshur me kostume. Kostume shumë të bukura. Kontare. Shumë të bukura. Biles kjo dyshja është bërë kartolinë, është shpërndarë në gjithë Shqipërinë dhe jashtë shtetit ka juar. Është shumë interesante. Shumë bukur, pozuar, shumë bukur, shumë artistikisht. Festivali folklorik kombëtar i Gjirokastrës është zhvilluar për herë të parë në vitin 1968 dhe në këtë festival kanë marrë pjesë rreth 1200 festivalist nga 36 rrethet e Shqipërisë dhe rreth 200 interpretues nga hapësirat e banuara nga shqiptarët dhe diaspora në Gjirokastër. Janë zhvilluar deri tani 9 festivale folklorike kombëtare, 5 para vitit 1990, përkatësisht në vitet 1968, 1973, 1978, 1983 dhe 1988. Në vitin 1995, Festivali Folklorik Kombëtar është organizuar në Kalan e qytetit të Beratit. Ju keni jetuar në Dunavat dhe natyrisht i keni përjetuar festivalet folklorike? Po, i kam përjetuar. Çfarë mbresësh keni? I pari që është bërë në 68-ën, unë sapo kësha ikur në Tiranë dhe ka marrë posaçërisht për të ndjekur festivali. Një emocion i jashtëzakonshëm, një fest në gjithë qytetin, nuk çaje do të qafën e pazarit, që të veje në kala. Nuk çaje do të rrugën, të veje në kala zgje vend kutërie, njiheshin njerëzit, këndonte ushtrinë e qytetit, e gjë më e bukur ishte grupet artistike që mbyllin koncertin, niseshin në Libohov, jepin koncert. Sot kam emocione të tjera, po s'ka unë i kujtoj dhe emocionohem me tani që po flas. Sigurisht, më duket se jetoj në ato ditë. Në vitin 2000, kur ministri i kulturës ishte Edi Rama, festivalet folklorike kombëtare u rikthyen dhe rinisën të organizohen përsëri në Kalan e Gjirokastër, përkatësisht në vitet 2000, 2004, 2009 dhe 2015. Festivali folklorik kombëtar, kjo veprimtari madhore që çelët në Gjirokastër në 24 qershor 2023 është festivali i 11 në radhë, duke përfshirë edhe atë të zhvilluar në Berat në vitin 1995. Festivali folklorik kombëtar është veprimtaria më e madhe dhe më e rëndësishme kulturore folklorike kombëtare dhe mbar kombëtare në Shqipëri. Kjo veprimtari, sipas statutit të miratuar nga Ministria e Kulturës, zhvillohet në Kalan e Gjirokastrës një herë në 4 vjet. Në të marrin pjesë grupe folklorike nga 12 qarqe në Shqipëri, si dhe grupe nga shqiptarët e Kosovës, Malit të Zi, Maqedonisë, si dhe nga arbëreshët e Italisë, Turqisë, Amerikës, Greqisë dhe grupe folklorike nga vende të ndryshme si të ftuar.